Ja, unë me marrë me vete këta në shpia, s'ka problem. Ja, ke shtajte. S'po tham me bli, Allah, sa së vetë sëtë përmbi. 8 ur, 40 euro. 40 euro ditën. 40. Ate ma shpej se vete për e mërë, ati. Kur, non, që shumë ka folë, zëti, qodër, plogës, Allah. S'ke po, s'po. Unë e mishtë rikvalifikun për në ndërtimtarin, kësë 35 euro ditën, e kam kjo 40. Po, pa që 35, kësë sa dush dorim, do të deti, që të forët. Se speshonit që atë deti, po, te për ashtë do valohet. Tamoj. 30 që ta roko burë. Del, jetë së 40. Ka një të e po me 40 euro një qodrë me kosht, ej! Me kosht, kosht e mirë, e si virë. E më kolë kjo që buhet? Sko më të jetë. A ne vini shtollë batë mi pikë? Dejtë jetë të shkyllë. A keni ujë bëllë, a? Sa du. Edhe me krybili. A keni lujë kjo asë ka? A i një për tjera? A për qëtë porë ta... A ke lujë kjo asë ka buhet? A për qëtë porë ta... Vjet tjetër këtu. Shumë mi qitë pajtë, pëse s'me lipshën sa vakë një morë për tash? A të këmë thonë në hajtë, pëse të këmë thirë, vetë jonë, porët. A me majtë në kosh 40 euro është të evo? Po kam ku letë. A kini asë aparatë të shklytë për kërtim? Ti pare porët, hajtë e. S'kem ku më mirë nuk i këtu. O baski, ku po shkoni bre? Ha? Ku po shkoni? Ha, ku po shkoni? Një tani, ju në esëm kom. O s'hin i fel? Qish? O s'hin i fel? Qa përë më s'hin i fel? Po mu s'hin i bre fel? Do më në që të dingu. Hatë më, hatë më. A ma më shëni shumë fel? Po pëse më në mes me ila në dim? Po më në bre se po mytëni. Qëfar të mytëni bre pajka lajnë? Po më bre për zëti më shka fel? Po të ikë bre? Po më bre se po të da që po mytësh? Mytë më bre se dinë atë në shpullam bëllot ashtë e fmija këtu. Hani, qërë, që ta është janë isa të këpëllohët shumë? Maroni, që këndi isha kje për që e tra në u? Ama, jëm ka tutë në baski. Ma që ka më në pëtutësh? Po pëtutë në se... E kem kredit, tani, me bo mu mytë? Ja, ki për kredita për mu, mu që pëtutësh e mytë. More, ma shumë e kom për kredit, që kush ma pagun kreditin mu, me bo mu mytë? E unë mu... Që mytë asë gollë, më shme kënë kreditit të së më kështë thomë, si fella, po? Ju, ha? Ju së kështë thomë. Së spikëte! A pagu ma kreditin e tani shko mytu! Bërë dhe, jesë i krakë. A jo parë për sëri manuji. Ajde, së t'kira e në këtu. Sa këtë bua? Në jam tu. Po për sa ta përë me shirinu i se po më të ëhni. Si ka një vërë që hëngrë më bukë. A për këtë me hëngrë atë? Në krytë ta të hëngrë. A, më shirinu i se po më të ëhni. Se dhe kërë pa më të ëhni. Se dhe kërë pa më të ëhni. Jaqë atë jo jaqë. Jaqë në ti. Ti pa më bukë buka për të hanë ty. Këtë jetë të me kukë, zinë që po me juve. Ku me të sejnë, ku arë i lëni, ku me të dhemi? O shkoj nuj, shkun, te dhe që në shkun nuj. Po, jo, thash, marë më shkini më nuj.
Pse mërë ju the? Se po në tëhen! Po që ako lidi mërë që në tëhen? Që në që ako lidi që në zëtë heret hongër bërë, në plasë këtë pare se dhe herëzitën. Pa e mytë ty i ben e lafë.